Ej, shpirt! Qa i të bo? Sen s'jem të bo, po rri. Po ti as dje sen s'ke bo. As dje? Po. Po te, ama dje s'kam mujt me kry, m'ka met dhe për sot. E s'po boj sen as sot, edhe taj, për 2 ditë kom pas punët. Po e vazhdon. Nejse, ngëm shpirt. Unë e kam një problem. Unë i kam 100.000 probleme, s'po livdohna. Po nuk po Po kam thom, një problem. nuk po thom unë që po livdohna. Po e kam një problem, ama problem shumë, shumë i madh. Një me. Po, vëllaj. Çfarë problemi? Ah, me qëto syza, shpirt. A pse qëto syza? Çfarë problemi si zav? Po kam problem me qëto syza, se pak ma herë që ato mora me lexu diçka një libër, Ha? edhe afër nuk jam të po. Nuk je të po? Sen s'po shoh krejt trupull ma qetë syzat. Shë. Do me thonë qaj problemi jam i madhi është te qëto syzat. Që s'po shoh me to, a mu ka ndru dioptria, a qa u bo, se di. E qa po thu me bone, tash, a me t'i thy syzat, a qa me bone? Jo, më s'ki nevojë ti me mi thy syzat, po fola me doktorin e thira, doktorin tem syzave, syve, edhe i kallzova, thash, doktor, qështo, qështo është problemi. Nuk jam tu pa, thash, afër s'po shoh sen, thash, mora një libër me lexu, nuk po shoh sen. Tha, po është shumë normale kjo punë. Shë. Tha se në shku pak do nja 2 vjeta, tha sa i ke bu që i ke marrë syzat, tha e normal, tha që mund ndodh që të ka ndru dioptria, mund ndodh që sytja ka nis me të dëmtu e sene, edhe tha, do është marrë, tha mi ndru. A ne të shkon rrej. Shë kësa let e bën, ani dhe shkon rraj. Se zëra, shkon edhe në rënë syzat, çka? Jo, nuk është zërë me shku mi ndru syzat, është shumë e letë, me e leta që e mundshme është. A në kua problemi këtë? Problemi është që kur i thash unë, okej, doktor, unë po vi mi ndru syzat, krejt në rregull. Ai më tha, po, tha, mund është marrë, tha, mi ndru syzat, tha, dhe kushtojnë 200 euro. Kush be kushton 200 euro? Syzat më tha mi ndru me gjam, me kërniz, me krejt kompleta do është mi ndru. A në të ndraj, 200, 200, qa me bo? Që është më rani ndroj 200, 200. A te? Po t'ja pe bo men që s'kam pare. A, problemi s'ka ka të sytë, do më të paret ka ka. Po s'kam dhe pare, unë te doktori ai pa pare s'mi ban. Ai shumë thjesht më kallzoi, tha po, okej, hajde, s'është problem. Ndroj, ama kushtojnë 200 euro. Ma dhe shumë mirë, ka thonë aja, për që ata ka qelë aty me punu, normal me pare, pa pare s'ti jap kërkosh, e, qa ke menu ti? Po mirë, do unë s'kam pare. Ami, 200 euro. Unë me të dhonë 200 euro për syza. Po normal unë për që ata erdha thash që kam një problem, ama problem shumë të madh. Edhe problemi është që to që unë nuk kam pare me shku mi ndru syzat, edhe erdha me të kallzu problemin ty, edhe masej ti me mi dhënë mu 200 euro në me shku mi ndru syzat, se nuk po shoh afër. Nuk po pas ka rrok mu heq, tash e kuptova, kur ma spjegove dhe të herë, marrë, dhe do më thonë tash, do të mi të dhonë 200 euro me shku mi ndru syzat, që me po afër, kështu se s'po sheh afër. Po, Ah, shi, ju, po, ma, s'është problemi, që plus mas asaj, na, ama une edhe po kam problem tani edhe larg s'po shoh. Ka pe ti shka ndre që njerë që të ngatë, që 200 euro, shka, më rrej syzat, Ai more ti normal? për çka je normal? More si janë këto 200 euro? E so janë, 20 more janë. a 20 ka kanë. Shumë mirë po pa ishe ngatë ti. Nga s'mi pas e kështë ditë të që janë 20 euro, kështë shku që ashtu të mjeku, që 200 euro mi dha burri, po lej furët se shumë mirë jetu po, po hiq mo. More si jam tu po? I pa 20 shën mirë jetu po, ma shumë s'ki qa me po. Ti kur e pa 20 shën 200 shën, 200 shën shebra, ajo i ka 2 0, që është vizatohet aty. Ti vëm kallëza mu po shës, po shë. Ama e ka problemin unë edhe afër s'po shoh edhe larg s'po shoh, asë njanën s'po shoh. A, dhe larg nuk po shë. Normal. Shë, për larg se pas na dit. Sos po shë larg, për shembull kështu. Nuk shoh, shembull s'po di sa më thonë. Po di sa më ta bu distancën. Jo, që ta gjojë në distancën. Hajde, gjejmë ate. Kur dilsh jashtë të në barë, Po, okej. ditën, Po. diellin a peshe. Po mëre shoh dillën, që s'e shoh dillën, ai vetit e. Po bo larg po pa ishe, a disa largë dielli oj qurë. Hollë kë në këshoj 20-30 metra këtë diellin peshe, s'po shoh larg. Ej, ti po pa ishe super, bre. Valla bre krejt budall je, pasha një zot krejt budall Se je. më budall, po ai thuj që se çashtë. Le, ik, hajt, hajt, le, mos më shërdha se ty be nuk është hajri jot. Se kur dhe se s'ta kom pa hajri që më ta pasur, po zi pse je dha mu bo nervozune. S'ma ka Po, po hajrin, nejse. s'ma ka po hajrin baba jeme, po ma shet ti. Nejse, hajde se s'po du mu bo nervoz se nesër është një datë shumë, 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 shumë e veçantë për neve. Nesër? Po nesër. Shë. E, doshta me ta bo një pyetje. Hajde, vama. E, ku don me na çu nesër për Shën Valentin? A nesër ka ka Shën Valentin? Po nesër është Shën Valentinin. Se pas na ditë, me të 14-in në shkurt kom menu që është 8 marsi. Oh my god. 8 mars është me 8 mars. Po, e këtë Po. dita e dashurume me 14-in nesër. Normal me 14 shkurt. Të ti po menu që mu së më ka ronë mena. Po ju, qa po di unë po të ves, për qa ta po të ves? Të bashtu hallakot që të kesh. Qa po hallakat këtë? Hallakot janë që është edhe se unë edhe nuk kesh të menu që me bo për Shën Valentin. Kështu, Ha? a të pëlqen Parisi? O, zot, çfarë pyetje pa lidhje. Pa je more ti normal, po kuj, kujna si pëlqen Parisi? Hajt kallzon për mu kujna si pëlqen Parisi. Po ty a të pëlqen po më intereson, a ki qef me po Parisin? Po qysh mos kom qenë, po ëndërr e kam me pa Parisin. A, shumë mirë. E Madridin? Po normal. Qysh s'kom qenë me pa Madridin? Di çfarë veni bukur thojnë është, se më ku vetë që më ka ka dha. Do ma unë ti ki qef me po edhe Parisin edhe Madridin, apo? Po të venat kësha pas që me pa. Hi, hi, kisha për me e lumtura më po. E, shumë mirë, pra. Se? Se këtë maqite, nestra me të 14-ën, pas kam me lu futbol Parisi me Madridin edhe këqyrëm që të, i qesën dhe kikirika, do lonxhe, edhe këqyrëm Parisin edhe Madridin dytë që të pi shpije. Knaqëm. Po është një zot a je normal. Se, qa me lëtë të që pa qaj Parisa, al Madrida. Po hajde me poshtë familjen, i na konë la ku i na konë dashurum. Ku pse, apo do me thonë ti që je dashurunë në mua? Haj ti be, vena vena. E pa peshe. E, e festojnë ata në fillim që se dinë që o dashuria, e jo le ti që kina po, që 15 vjetë martesë. Hajde boj bëhe dhe mshin, aj se atë gjatim kuzhinë. Hajde ecë. Edhe be gjithë mot je punë. Allah, Kur ti ndryshe Valla, që s'ke ka bërë. me me kënkonën e qase që tha ti, se s'po ma qetë goja. A dhe të Ama ti s'ki qane se ma nxjerr pe funit barkut A dhe ma me nxjerr. kënkonën e qase se s'po më i tham mët, po më marrë. Ah, Ti- e fe. Ti më kishe hongër bëti, sa je gjendje ti me hongër qase. Hajtë cuka da, hajtë. Hajtë. Rry për rrëkër e se tash nuk po sheh me këto sizat e vjetra, nuk po sheh ngat.